Zonja dhe zotrin, jemi bashkë në hapësirën e intervistës, ku do ndalemi pikërisht në atë çfarë tha edhe kronika e fundit në aktualitetin politik për shtëpinë e lirisë që është cilësuar së fundmi një koalicion mes të palëve. Do kemi një koment sot nga ana e LSI-së, ndaj të ftuar kam ish-deputetën e LSI-së Floida Kërpaçi, përshëndetje dhe faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit dhe faleminderit edhe juve për ftesën. Atëherë, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi sot koalicionin Shtëpia e Lirisë për zgjedhjet e 6 marsit, por duke refuzuar pjesëmarrjen e grupit të Rithemelimit të PD-s nga koalicioni. Fillimisht si e shihni këtë vendim? Në fakt, nuk e kam ndjekur këtë pjesë, sepse jam pikërisht ata ekspertët ligjor të LSI-së dhe të grupit të Rithemelimit, të cilët kanë mbajtur kontakte në lidhje me marrëdhënien me KQZ-n, por në gjykimin tim personal, edhe ne nuk është se duhet të fokusohemi shumë të kjo çështje, sesa tek ajo që ka më shumë rëndësi, që kandidatët do të garojnë, që kandidatët do të kenë platformat e tyre dhe që kandidatët do të shkojnë të qytetarët me alternativën më të mirë për cilën dhe njerëzit sot kanë nevojë, sepse më vlerë për këto zgjedhje që janë zgjedhje të pjesëshme lokale për ata njerëz në ato 6 bashki ku do të garohet, ka rëndësi se çfarë do të bëhet për ta, se si do të ndryshoj jeta atyre, se çfarë politikash do të ndiqen, se sa është e rëndësishme, se çfarë ndodhi, si ndodhi dhe ndonjëherë më duket sikur humbet fokusi tek ajo që vërtet ka rëndësi që ne të merremi dhe të fokusohemi. Për mua është e rëndësishme që në këto zgjedhje rikthehet legitimiteti i këtyre bashkive, i munguar tashmë prej shumë kohësh, edhe mbi gjitha që njerëzit do kenë mundësinë që të votojnë në alternativa edhe të zgjedhin më të mirën për komunitetet e tyre. Kishit parashikuar një koalicion në prag të këtyre zgjedhjeve vendore, apo mendonit më përpara se të cilësoj Shtëpia e Lirisë, të futet të përfaqësoj LSI-ja si një parti e vetme? Përse një koalicion dhe jo një përfaqësimi më vetësishëm, të themi? Ne jemi një, e kemi shprehur edhe më përpara, që jemi në një aleancë mbarkombëtare, para një herë për lirinë dhe dyta për votën e lirë. Shumë pyetur për pyetjen që ma bëtë edhe juve, është bërë shumë të ditë, ideja është që LSI-ja, këto nuk janë zgjedhje për pushtet, dhe LSI-ja nuk bëhet fjalë për pushtetin personal të LSI-s. Tu bëhet fjalë në zgjedhje lokale, në zgjedhje ku njerëzit garojnë me platforma dhe për ne kjo ka rëndësi. Ka rëndësi që këtyre bashkive të kthehet legitimiteti, ka rëndësi që njerëzit votojnë alternativën më të mirë dhe mbi gjitha neve i japim hapësirën këtyre kandidatëve të garojnë edhe të tregojnë vlerat e atyre më të mira. Ndërkohë bashkëpunimi me aleatët e zotit Berisha, të themi, do vazhdojnë në terren. Çfarë strategjie ka tashmë LSI për të fituar këtë që ju po thoni? Po, juve duhet ta keni ndjekur që në momentin që LSI-ja është regjistruar si në KQZ, ka pasur edhe një udhëzim që është përndarë të gjitha degëve të këtyre 6 bashkive që të marrin masa për ngritjen e shtabeve, puna ka filluar, njerëzit edhe për te i partive politike, unë kam qënë edhe kam bajtur kontakte dhe me ta, e shofë që ka një lloj interesi shumë të madh për të qenë pjesë dhe për të votuar në këto zgjedhje, sepse janë të lodhur nga monopolizimi i çdo gjëje edhe mbi të gjitha nga ajo që çna është afruar deri më sot. Pra sot çdo gjë janë në duar të një njeriu dhe njerëzit me zopë e presin të çlirohen dhe të ndjehen të lirë dhe mbi të gjitha me zopë e presin që qytetet e tyre të drejtohen nga njerëz profesionist, po mbi të gjitha të kenë alternativë reale dhe ata të kenë një mundësi se ku të trokasin dhe ku të zgjidhen hallet që kanë. Se edhe media, por edhe politika e madhe fokusohet çdo ditë tek politika e ditës, tek zhurma e madhe, tek ajo që përbën lajmin më të madh, po në të vërtetë sot kemi çmimin e naftës që është rritur, kemi çmime të tjera që janë rritur, kemi taksat, kemi energjinë, pra çdo gjë po bëhet aq shumë e rëndë dhe aq shumë e vështirë sa që perspektiva për të jetuar dhe për të ndërtuar të ardhmen në Shqipëri po thuajse ka humbur shpresa dhe njerëzit po ikin dhe kjo është problemi më i madh që kanë njerëzit. Njerëzit, sidomos në këto zgjedhje dhe në këto bashki, janë shumë të ndjeshëm për të parë
kandidatët dhe për të shkuar në zgjedhje për të pasur dhe çfarë do t'i bëjë të ndryshme këto zgjedhje? Themi që akoma flitet për masakra zgjedhore, ka pasur nga ana opozitës sidomos që vendime për t'i kundërshtuar ato. Çfarë bën të ndryshme këto zgjedhje që themi pas përfundimit të tyre të mos thuhet prapë që u vollën? Por themi që u zhvilluan zgjedhje të ndershme, do të ketë kandidat që të sjellin pikërisht këtë që ju po thoni, pra cilin lirin, atë çfarë njerëzit sot po kërkojnë. E para njëra, ajo që i bën të ndryshme këto zgjedhje nga zgjedhjet që kaluam janë vetë zgjedhja, pra janë zgjedhjet lokale, janë zgjedhjet pjesëme lokale, nuk janë zgjedhjet përgjithshme. Dhe normalisht që ndryshon qasja, tjetër qasje kemi në zgjedhjet përgjithshme, tjetër qasje është në zgjedhjet lokale. Në zgjedhjet lokale kemi të bëjmë me kryetarët e bashkive të cilët vinë drejt për drejt me politika të dedikuara bashkive dhe më tepër komuniteteve të ndjeshme në ato bashki. Dhe unë këtu e gjykoj që çik në këtë moment është ndryshme zgjedhja. Pra nuk kemi të bëjmë me zgjedhje të mëdhaja ku njerëzit zgjedhin partitë edhe shikojnë kush nga partitë është, por këtu njerëzit përveç asaj shikojnë edhe individët që janë njerëzit përfaqësues, janë njerëz me vlera, që janë njerëz që vijnë nga komunitetet e tyre, pra janë një sërë cilësish që besoj që njerëzit do ta bëjnë diferencën me zgjedhjen e kaluar duke parë kush do jenë kandidatët më të mirë, kush do kenë platformat më të mira, por edhe duke marrë dhe një mësim edhe nga zgjedhjet, por edhe nga herët e kaluar, se njeriu pavarësisht përvështirësive, pavarësisht çdo gjëje, besoj që ka ardhur një moment në Shqipëri që intimidimi, vjedhja e votës, blerja e votës edhe çdo gjë tjetër nuk duhet të na vendosim më në presion, por duhet t'i dalim përballë këtij regjimi, edhe të bëjmë luftën tonë, edhe të japim të mendimin tonë më sa kemi mundësi. Me votën tonë, por ama vota jon bën diferencë. Dhe mendoj që në këtë moment, nëse gjithë njerëzit janë të lodhur në komunitetet e tyre, nuk din ku të trokasin, kanë pafundësisht pyetje, pafundësisht halle, po nuk din ku të orientohen, ky është momenti për të bërë diferencën dhe për të kuptuar që shkaktarët e gjithë kësaj situate ku janë sot është qeveria që kemi dhe nga ana tjetër kemi dhe alternativën që është mundësia për të shkuar edhe për të votuar edhe për të votbesuar njerëzit që ata të drejtojnë komunitetet edhe të sjellin një ndryshim në zonat e tyre. A do të jetë kjo një garë e vështirë duke pasur parasysh që Partia Demokratike tashmë në leadership themi që është e përçarë, një grup i Rithemelimit dhe Lulzim Basha me mbështetësit e tij. Sa e bën të vështirë kjo këtë garë fillimisht dhe pastaj duke pas parasysh edhe garën e madhe me mazhorancën? Në këtë moment do doja ta ndaja. Pra, mund të them që Rama dhe Basha janë një dhe garojnë një, sa ata gjithmonë ka qenë një. Përse mendoni që janë një? Po pa tjetër që ka qenë një, sepse juve, do më thënë, letë të këthemi pak edhe të kujtojmë pak qëfar ka ndodhën, brote, kush ishte Lëzim Basha i që shkatroj protestën e studentve, unazën e re, protestën të rruga kombit, pra gjitha këto gjërat. Po sarën që a i ka qenë një isha latë i uaj, e? Po pa tjetër që ka qenë një isha latë i onë dhe kemi qenë neve ata që kemi qenë konsistent, kemi qenë neve ata që kemi shkuar edhe në vendime ekstreme, që kësi shka që në vendimi i djegjes mandateve, apo dhe vendime tira që kemi marrë. Përse nuk janë diktuar, të themi këto zgjedhje më përpara, por sot shikon dhe diktohen? Jo, sepse LSI-ja ka ditur gjithmonë që me partnerët, por edhe me bashkëpunëtorët, është luajale, është besnike, ashtu siç është besnike edhe me njerëzit, ashtu siç e mban fjalë dhe kur e jep fjalën për një gjë, patjetër që shkon asaj deri në fund. Ama LSI-ja ditë jetë edhe e sinqert. Ditë thot gjërat dhe siç janë, ditë thot edhe në fal, ditë pranoj gjërat. Nuk ditë, pra ditë jetë luajale, por ditë ta thot gjën dhe siç është. Dhe në këtë moment kur bëhet fjalë për të ardhmen në Shqipërisë, për integrimin evropian të Shqipërisë, patjetër që do t'i themi gjërat siç janë dhe patjetër që do flasim, pavarësisht se sa e vështirë është që të flasësh dhe pavarësisht se sa e vështirë situata, ne patjetër që duhet ta themi. Dhe kjo është e vërteta që në këtë moment ata të dy patjetër që janë bashkë dhe çdo gjë bëjnë në sinkron me njëri tjetrin. Dhe më vjen keq edhe si e re, më vjen keq që kur janë gjëra themelore, kur janë gjëra të rëndësishme, askush nuk reagon. Dhe pasa kur janë gjëra që hajde të bëjmë pak propagande dhe show, njëri në një form, njëri në një form tjetër, janë një sinkron që i shërben njëri tjetëri, por nuk i shërben Shqipërisë. Po, për të rikthyer pyetjes, sa të vështirë shikoni këtë garë tashmë me këtë lloj leadershipi që keni përballë dhe situatës? Unë
personalisht nuk e shoh as pak vështirë sepse ju thash edhe më përpara, kemi të bëjmë me zgjedhje lokale, kemi të bëjmë me një alternativë lokale, kemi të bëjmë me komunitete të cilat janë të ndjeshëm për problematikat e komuniteteve të tyre dhe besoj që sot më shumë se kur në Shqipëri kemi nevojë që të sjellim një konkurencë pozitive, një garë alternativash, një garë programesh, ku njerëzit fitojnë për atë që ata përfaqësojnë dhe për vlerat e tyre, sepse vetëm në këtë mënyrë nuk do jemi në këtë situatë ku jemi, por duke zgjedhur njerëz përgjegjshëm, njerëz që përfaqësojnë komunitetet, unë jam e bindur që dhe Shqipëria do të ndryshojë dhe do të marrë një dinamik tjetër, si në aspektin ekonomik, si në aspektin e punësimit, si në aspektin e gjeneratës së re, që sot më shumë se kur ka nevojë që të gjejë shpresën. Prandaj edhe ne si LSI kemi nisur një nismë që është nisma gen, ekipi gjeneratës për ndryshim dhe besojmë shumë që me këtë ekip do të punojmë në disa aspekte. Në aspektin e parë të ridimensionimit partisë, në aspektin e dytë të programimit të programeve të ndryshme lidhe me rinin, me familje, me bujësin, me shëndetësin, tema tjera cilat janë ndjeshme, sepse kemi nevojë që sot të rinë të marrin rol aktiv në vendimarje, por edhe në politikë bërje. Vetëm kështu ne mund të sjellim një mentalitet të ri që kemi shumë nevojë sot në Shqipëri, që ne sot edhe bashkë mos të diskutojmë për të njëjtat gjëra, pra flasim përsëri për vjetin e votës, për makabrën zgjedhore, për çdo lloj gjë tjetër, por ama na ikën thelbi nga ai që është problemi real, dhe problemi real është humbja e shpresës, mos orientimi i të rinjve, mungesa e një studimi i tregut punës që t'i orientojnë brezin e ri, dhe pikërisht unë mendoj dhe gjykoj që të gjithë ne sot duhet i fokusojmë energjitë tona në këtë aspekt, se si ne do të jemi një vend konkurues në raport me vendet e tjera të rajonit, por edhe jo vetëm, se si neve do të mbajmë të rinjtë dhe të rejat të jetojnë edhe të ndërtojnë të ardhmen e tyre në Shqipëri, sepse beteja më e madhe do jetë beteja e profesionistëve, beteja e njerëzve të cilët do të shërbejnë në drejtime të ndryshme të vendit, por edhe të shtetit, që sot më shumë se kur po kuptojmë që po ikin dhe po largohen masivisht. Por si do ndodhë kjo, zonja Kërpaçi, kur shohim që përballë mazhërancës ka ose një opozitë të dobët, ose një opozitë të përçar, ose një LSI që mbështet të themi Lulzim Bashën dhe tashmë mbështet zotin Berisha, mos ndoshta edhe kjo i ka shkaktuar qytetarëve humbjen e besimit që një ditë do vinë këto që ju sapo përmendët? Është me njerëzit dhe është për njerëzit. Dhe mbi të gjitha është një parti që nuk është se mbështet njërë njërin apo njëherë tjetërin. Është një parti që ka ideologjinë e saj, që ka programin e saj, që ka ekipin e saj dhe është një parti që mbi të gjitha nuk bën kompromis me asnjë për asgjë kur bëhet fjalë për Shqipërinë, për integrimin evropian të Shqipërisë, edhe për të rinë dhe për të rejat. Dhe unë besoj që kjo gjë do të bëhet në momentin që ne të gjithë që jemi pjesë e politikës edhe politikë bërjes, të angazhojmë, të frymëzojmë, të mbështesim dhe të japim dorën sa më shumë të rinjve dhe të rejave që të vinë dhe të bashkohen, sepse në Shqipëri kemi nevojë për një mentalitet të ri siç e theksova dhe më përpara, kemi nevojë për një mendësi ndryshe dhe besoj që patjetër përballë një ekipi të rinjsh dhe të rejash, profesionistësh, njerëzish të lirë, njerëzish që e duan Shqipërinë, patjetër që Shqipëria do të bëhet dhe nuk ka jo regjimi, jo njerëzit e kapur apo asnjë gjë nuk besoj që nuk e trem një ekip të fortë, profesionistësh edhe të rinjsh dhe të rejash, por edhe qytetarë shqiptarë të cilët duan të investohen që të ndërtojnë një shtet më të mirë, një shtet që punon për vendin dhe për qytetarët e tij dhe mbi gjitha një shtet që ka një ekonomi të fortë, që mbështet biznesin dhe që krijon vende të reja pune. Koalicioni i tre palësh i formuar tashmë me partinë e zotin Doka dhe grupin e Rithemelimit, duke që është një bashkim përpara zgjedhjeve të 6 marsit jo pak të rëndësishme. Mendoni që ky bashkim mund të ishte një mënyrë e duhur që edhe pas kësaj betaje të themi të vazhdoj, të jetë i vazhdueshëm edhe më vonë. Pra si e shikoni vazhdimin e këtij bashkimi tre palësh? Sa efektiv mund të jetë edhe në të ardhmen? E para njërë është misioni. Dhe është shumë e rëndësishme misioni që ka
kjo aleancë mbarkombëtare për lirim, por dhe për votën e lirë. E dyta është rikthimi i legitimitetit të munguar në këto bashki. Është e rëndësishme që bashkitë i kthehen qytetarëve dhe mbi gjitha i kthehen funksionit që bashkitë të punojnë për qytetarët, sepse sot në asnjë bashki të vendit nuk kemi ekipe, njerëz drejtues që punojnë për politika lokale, politika reale për qytetarët. Dhe treta pastaj është edhe misioni dhe ajo që neve kemi treguar gjithmonë, është që ne do t'i shkojmë rivendosjes së votës së lirë deri në fund. Ky është misioni jonë dhe kushdo që i bashkohet këti misioni, pa tjetër që hajde le të shkojmë për para. Ne kemi si mision që të çojmë Shqipërinë në bashkimin Europian, kemi si mision të kryojmë hapsirat të reja për të rinjë dhe të reja që të angazhojnë, kemi si mision që të kemi platforma politike dhe alternativa reale se si njerëzit të jetojnë dhe të qëndrojnë në Shqipëri, ky është misioni që po, do t'i shkojmë deri në fund. Pastaj se kush do t'i bashkohet i misioni që qëndron përballë një alternative tjetër që është alternativa që sot ka dhënë regjimi i Edi Ramës që ka mashtruar për tërheqjen e vendeve të reja të punës, ka mashtruar për shëndetësi falas, ka mashtruar për uljen e taksave, ka mashtruar për çdo lloj gjëje që sot ka mashtruar për çdo lloj gjëje. Kushdo që të bashkohet me misionin që neve kemi, që hapë vendet e reja të punës, që mbështet rindet e reja, që mbështet biznesin, që krijon një klimë të mirë për gjithë qytetarët që të ndërtojnë të ardhmen në Shqipëri, patjetër, dhe të shkojmë deri në fund të misionit, të gjithë bashkë. Zonja Kërpaçi, ju falenderoj që ishit në këtë intervistë të drejtë për oranews. Faleminderit, ishte kënaqësi edhe për mua.